Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngroh shtëpin dhe nuk le të ftohtin të depërtoj në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promo Plus. Shikues të nderuar, përshëndetje nga Mleqani i Malisheves. Mleqani ku i përket territorit Llapuzhës. Pra jemi në odën e Avdyl Kryziut, apo Vlaznit, Kryziu, Mleqanit, grupi 2. Mirë si gjetëm Avdyl Habib Zymer. Mirë si gjetëm një orë e falemenderit. Falemenderit dhe për juve, mikpritje e gjitha ato. Ju keni ftu do shok apo mish kushere për bisedë. Dhe ta zhvillojmë pak bisedë me Bacan Sinan një herë. Po. Bacan Sinan? Po. Qyshia je mirë? Poj, nëmë. Me pleçni mirë je? Poj, tamon. Shapo në ka zënë për Mleqan, Mleqan janë zonë, me kongëtarë, me njerës të meqëm, me hëgjallarë. Mirë ki, me tana konë në regullë. Gjithera? Valla, gjithera, më si me pasodin, si me pleçt mirë, si me gjendë mirë, i në konë të morën vërë shumë, si e pak. Ku shokon pak ma i njoftun që i ka prim Mleqanit në tubime, në darsma, në rastet ndryshme. Po, konë babgjyshi këtina. Babgjyshi i hoqë, a i Jakupit? Po, hoqë sejda. I hoqës? Po, babgjyshi fazlija ka pasë, edhaja konë hoqë. Edhaj hoqë, a? Konë ta firë sadrija, konë vlavi jem, aliti, në konë Mehmet Aslani. Sulimiri, që ti. Bravo. Mirë ka pasë. Shkadalohet Mleqani me heret që kanë punu, që kanë vepru në atë ku, se dje që me shkollë pak në treva tona i mikonën. Po, si pak, si janë njofti Mleqani me mëllima i shpari, kemë pasë mëllinën e kërët. Qfar mëllini ka pasë? Këtu lume i së për shëfë? Ka konë ai Mustafa Recit, ai mëlloj madha konë shumë. E ka nalë shumë Kosovon këtu me blu kërë të nalësin prujet që nalësin kërë në ke me zjarëmë. Mullini me zjarëmë? Me zjarëmë për në ke. Qysh me zjarëmë? Qysh me zjarëmë, ka pas një kazantë madhë, 3 metra, 2 zonë kërë për jere. Po? Që ato kalësën, ai të na e vloj kërë ujtë, dikun shë dyshë kërboj kërë, që selke 4 gurë, 5 gurë selke. Me zjerë, me avull, a? Me avull. Ka pos Valavicën, ka pos 5 gurë. Valavicën, shka të me thonë me morvesh këta 3 generatat? Nesi ka shkull zhguna. A zhguna, që i kanë punu, a? Që i kanë punu. Që kanë shkash. Po. A më qaj mullin karakteristik, i kuna akona e mullin? A i theshin akon, unë se muaj me në se kun po aton, Mustafa Havist akon. Po mullin i kuna akoni, Mustafa sa po... I Mustafës anë vend të unë në kërë. Anë vend t'juve në kamarua, ja? Mustafa Raveci. A konë pi gurve i marun krejta po? Ja, krejt me gura konë i marun. Dukat, a konë atje nalti që që në drithin, konë ata trinat trosha shumë. U bëjke këtu... Maleq, a spjegon ati pak? Mun më kyqë, Maleq Kryziu, kushere i ty në vlazneve. Po, mëllin ja konë dukat që. Po? Në ujemin shka manshin, e që të shënë dytin katë atje, plëtu mund shka ujemin. Ujemin? Po, ujemin e... Mund pjesën atë përqindjen që ka... Përqindjen që ka mërë, po. I ka pasë 5 gurë, njës i ka punuë, s'ka pasë edhe nevojnë me punuë. E, akonën Valjavica që shta dhe bëci sinën, me shkallë zhguna. Me ujë,
Po. Ato parajket e mdhaja. Po. A konë edhe maqina që e lënur ke leshke delneve. A, po, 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 po. Po, edhe ta, ajo, konën që e patë e pares për Bleçan. Po. Bleçani ka pas burra. Ka pas burra shumë të meqëm. A konën që ta bacësinën Hojcena, ta Vilsadria, Mlasyla, Hojc Mustafa. Po, a konën Sulilazi, Sulimiri, Mehmet Aslani, që i kanë përcil të usene gjithë dasmat e këtë të të hëngjët që kanë bon. Do me dhe të pak a shumë, ishe edhe një dashamiri folklorit i kongve. Po. Se Leçani njifet për kongtarë. Po, gjithë shka njifet për së njërë. A kemë rri, garante kemë rri të sem Leçani. A, që 25 vjetë i kumë pasë, kura dikë, Mijasif. Para Mijasif, a ka pasë dikur që ka kënume, këtu në Leçan? Une nuk e di ju. Ju, a? Ja. Bashë me zëmë. Me bëcin metë ka kënume, me Mijën tem ka kënume njerë. Sef, a? Po. Hajde provë më si u lidhëm në bised me ty tash, tregona pak se dhe ti do vjetë i kishe, ba e ge? Po, vëllë një 72 mija. Hajde që sheman me në Leçonin, me Uda, me Tradita, me Darsma, me... Darsma të në konën, o në që në tenjë të në Darsmat, po për më të bu kërështë të shtunëve. E, rrishëm të këtejnë 12 natës me këngatarë, i shkep shumë kërështët në përkanoqe, për marë dilën me në gjesë, shkoj shumë marë shumë nusën, dhe ishëm rrishëm apet te i ka në 12, e besa dhe tonën te i dikur të dhe s'hidhën e hongër. Te o thuj kulaci që e dhe shkoj. Na këpër kulaci nuk përmoj me në zdi, s'ka pas vështë te i tonën po. Po, po, po. Te i për s'hidhë po. Po, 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 po. Po, ola, ka pas të njështë të fortë mje, plesh mirë. Organizimi o koni mirë, Mleçani është një fis, do mund kreta, ka shumë fis. Ka të zi, ma shumë, ka gash, ka dhe shalion. Edhe shalion, ka. Vishtë ata shalion t'jën t'pi gullbo që t'ardhen këtu. E ju kryzit? Na, për në shpje se di Mleçani t'ardhen pej pagarushe. Jënë në tre lozen, një amet atje, njën boves, njën Mleçani. Qështu për pleshve e këmë njënë. A ka pas hanë këtu në Mleçan? A ka pas Hoxh Mustafa hanë. Po, a? Po, unë se mbaj menë hanë. Po, në normal, po veç povesmi për histori. Ka pas, hanë ka pas. A ka, dhe mund njerë që kanë kalu këtu pari, ka zonata. Po, po. E qaj mullini që e përment ju, a ka pas bujtina, kumi strehu njerës me bujt, apo se kanë prit me qështagja si nërë? Po, në përkaton një këne morë, në nërë se bepat ma shumë. Këtë brënë, këtë më bëthësime thonë të ashtë komuna Malisheves, besa edhe Skenderajtë, kanë orë kanë lutë. Se në një shterë të në doherë ujte, hajde ku me shku më Bleçanë, edhe duhe. Që u mëshke edhe aburri thasë. A u mëshke edhe aburri. Edhe aburri thasë u mëshke. Niko më letë matë matë s'ka pasën, këtë... Matë janë, të treba, tërë s'ka pasë më letë matë matë fabrikë. Unë në shta po ka bojë, po unë për vetë për herë, parë, në këtë mënyrë, më linë, me zjarëm. Pa, pa, me zjarëm ka pasë. Bili marshin dronët, në bjeshkë, në vaselë me shkuve. Në vaselë atje. O, mu organizu me shkuve me... Ka Berisha. Me Berisha, e me prunë, ka edhe këto sanën Marhoma kanë ngojt, këni pos djemë që kanë ngojt Marhoma kanë organizue me poale, me... Për Darsma, po dhe. Pa, pa, qëshja, me kjerë të poale mi shkuve. Unë i moj men edhe ki, me ki e ku i në shkuve moj nëse. Po, po, kanë organizu me ngojt. E me poale se moj men. Jo. Jo, a me ki e po. Ma shumë i në martu edhe dimnit. Puna e verës, është me hu për gatin. Po, po, verës o konë puna, gjithë herë. Puna, gjithë mund. Këtu e kemë edhe Hoxhën, të shatit ju. Po. Une arroba ty me thonë mirësërt në misionin tonë. Ani... Po, ju dërzumë... Po, dhe pandetët e juve që këne gjithë kohë marë më në vizituve. Ja, jo, lutëm, na... Ashtë një fjallë populore, thënë, pa mikin e mirë nuk e një asë vetë vetën. Kështu që njeri kur ko mishë të mirë dhe dasha mirë të mirë, e një dhe vetë vetën. Shka një vetë vetën, e një dhe historinë, edhe të kombit vetë, edhe të traditës edhe të kulturës. Sigurisht. Hoxha, jeni generatë e rejë, po titullin Hoxhë, përgëzojmë. Falem dhe jetë.
je imam në fshatin Mleqan. Unë kam të përfundu me shkollimin si teolog, e ushtroj detyrën e profesorit të landve juridike në shkollën e mesme profesionale ekonomiko-juridike në Kiev. Punoj ato që 12 vite si profesor i landve juridike, i drejtës kushtetuese, disa landve... Shkolla publike, a? Të tjera, po, punoj ato, po të njëjtën kohë, dëshiren edhe vullnetin e kom pas në njërë të vazhdushme që asniherë mos i larguhem fshatit, traditave dhe formave ceremoniale që i organizojmë, qoftë ato për gëzime, qoftë edhe rasteve të idhënimeve, të pameve të ndryshme që i kemi si tradit na këtu në Kosovë dhe në fshatin tonë. Bravo, hoqë. Përshkru në pak, nuk jenë atë moshën, mi mojtë men, po garanti të karo me najtë me njerës vjetër këtu, tash me këtë profesionin që e kije, po dhe që është edhe në aspekt të arsimit, po dhe në aspekt të fejes rritet që i kryni këtu. Apo ka dalime moshat e hershme, organizimi, ceremonit, edhe dorsmave, po edhe ta enxë, po edhe këtu mërtore, apo ka organizimet mira në atë kuptimin edhe human, edhe gjitha ato gjeneratat që po vinë? Prej kohësh ku egzistojmë këtu edhe njohëm paka shumë historinë që e kemi trashikum prej Bacicinan, Maliqit e tjerve që unë kom pas rastin, edhe tjerve që sëtë më nuk janë njëtë në mesin tonë, që kom pas rastin me i në gjuhë me të regu për të kalumen tonë si fshatë në njërë të vazhdushme, edhe në kohën kur në të kalumen se na 3 vitet e fundit e kemi edhe gjamien këtu brenda fshatit tonë, edhe kur se kemi pasën gjamien, këtu si fshat jemi njoftur me hoxhallar që në njërë të vazhdushme i kemi pasën, edhe jo njo, po i kemi pasë 2 hoxhallar këtu, po edhe në të kalumen rastet ceremoniale, apo konkretisht muaj i Ramazanit, ka qenë ai muaj i simbolikës edhe i afrimit të njerëzve, edhe këtu përka dëshira dhe vullneti i njerëzve, i plegjve që i kam dëgju, që kanë tregu, përshka këtë konaqeve të vogla që s'kan mujt me i përbalu, shumicën e rastën në fshatin ton i kemi pasë edhe ka 2 hoxhallar të marur për Ramazan, në atë kohë që ka vazhdu këtu në fshatin ton, po e njëjta formë është duke u mbajtur edhe tash me gjeneratat e reja. Fatmirësisht tash muj me thonë që në aspektin fetar, përgjësisht përveç moshës të vjetër që kanë mbetë një numëri i paktit më shumëve në fshatin tonë, po janë edhe të angazhume dhe pjesa e rinisë që e kanë kuptu me shkollimet e tyre, me përgaditjet e tyre që edhe kjo ona e besimit e ka atë vlerën e vetë, e ka atë qëtësine dhe rahatin e vetë, dhe falë këti përkushtimi dhe këti angazhimit se cilit prej banorëve të këti fshati, na kemë një unitet që ndoshta me marë prej fshatrave tjerë me i pyt, rasti i Mleqanit është pak ma rast unik. Në kudë që na shkojmë, vazhdojmë në ceremonit e ndryshme qovë në gushlim ose diçka tjetër, Mleqani është bashkë. Do me thonë, Mleqani kur merë pjesë me një gushlim edhe me një rast caktum, është unik, është i përbashkë. Do me thonë, prej Mleqani shkon një grupë me po, aja grupë është krej fshati. Karo një dy herë me ardhë me po për të ndjerë për Osmanin edhe për Brahimin, karo me dhe vërtet e kumë po një mos të madhe këtë të organizimit ju, shumë një mos të madhe, jo vetë më safer që kanë prezentu në barime, po edhe në pritje kumë po e. Edhe pse parafolë si të thanë që Mleqani është prej 3 fiseve, prej kryzive, gazhve edhe shalve, në rastet ceremoniale, në rastet tila në jemi unik, jemi të përbash, do me thonë, nuk e shohim një të pame që ka ndodhë të kryzit ose të gazhve, po është i gjithë fshati pjesëmarrës në atë rast ceremonial. Jo vetëm të rasti i vërrimit, po edhe të ditët pame që janë të përcaktume. Po edhe ndarsma, si do mos që përmeni Maliqi Maherët. Edhe ndarësma pëthuaj se gjdo kabile që e logarisëm janë tëftum në pjesëmarrë ndarësme, edhe sa do pak që edhe ato janë reduktu tash me kohën pëshonë dhe vetë, po prapë se prapë jemi mundu edhe munduëm njërë të vazhdushme që t'i prekim gjdo familje si kur në t'kalumen me i pas pjesë të ati gzimit, ati jahengu që bëndë në familje tonë. Bravo, hoqë, falim derit. Falim derit edhe për ju. Urna. Të shta pak për mizën sef. Hani, hani. Po, e kumni
Një kështë rritu një me taslonë edhe, këngëtarë bëli të këngë të rëshminë këtë këtë fortë mirë. Ka ka koni këngëtarë i Qabicit, një dem gashi. E, bravo qashtë. Po, vjen të ta shalë këndarësëm, atërë sefa shumë i ri, se vranimi. E thëtë, dikur shatë dem, thëtë e kemë një djallë të i sukur këtë djallë të që po këtën, dhe ta bënë me kënjume. Thëtë po, më reqyshi edhe. Ja nisi e klerë në gjësif. Ku e nali kongë, tha qërë burra, tha shka pëjë thonë. Ka me dalë kongëtarë, tha që ketë Kosova ka me njuhtë. Edhe për me njuhtë e ketë Kosova. E dajt i kanë kënu me gjësif. Pikajt i kanë eshtë. Balincës. Po, ha? Po, ho. Dika gonë njeri. Po, e të në mo për të bitë me s'lasëm. E një, jo humor për pak, këtu ka grupe shumë të kongëtarëve. Mirë, darës ma të hëgja i ke vretë, a vinë ketë kongëtarët atë, apo presin, cëllin me thyrë, cëllin grup me thyrë në përmleqan, a lypin para, a ju, a... More nuk lypin, po i qeshëm nga vetë. Jo, jo, pa, adë kongëtarët. A kongëtarët? Kongëtarët, po. Drejten me thonë... E shumë si pak ta kongëtarët. Drejten me thonë për Mizën Sev, këm dhe gju që aj në fshat nuk ka... Nuk ka kërku edhe nuk ka prit ftes. Ja, e besaj ato. Nuk ka prit ftes, po ka marë pjesë si kojshi edhe e ka bon atë... atë argatin e vetë prej dëtyrës të vetë. Edhe tash në kohën e re, unë për shembul e kam pas një darësëm solide vetë ku jëm martuë. Edhe se cili prej këtyne rapsëtve, ku më ka pyt kanë e ki, i kom thoi kom leqarin se zdi cilët me thirë më para. Këto e mi pa une. I kom pasën prezent konkretisht ta leqarin dhe që jenë ardhën më kanë ndërruë, jo me ftes si kojshi për pjesë marë ndarësme, po jo si këngëtar, po e kanë kryer edhe atë obligim, po jenë kanë edhe të tjerët që nuk e shohim shumë këto. Kjo madhështi. I kemi pjesë. Në rast, tim kom. Kjo madhështi, bravo. Madhështi është. Kom me mirë që ndihen not me gjithësef. Po. Tana, është një bisedë që ashtu, e veta thash, po që si e thash, atë me ka dhu të shka, thash për Sali Bajrami, ta, abra ma lista. Po e përnë për dishka. Tha mi pos drit, shakija në prehen që u Sali Bajramit. As ka pos, as ka me pos, mo. O, a. Vash original që shtu. Bravo. Tekstualisht që të ka përnë. Po këtu reflekton ajo realiteti, njo, edhe s'kove angjelozia në të kuptimin. Ja, angjelozia shkën pos. Kur është biseda që të hoqë dhe malici, një dy fjotë. Ani. On shumë interesant, shumë karakteristik. Bleqari ka pas gjithmonë këngëtar, asë një herë ndarës më atërë nësë këna kënjëm. Gjithmonë ka pas këngëtar, më të një që kanë egzistuar këso. Parë është dhe, sa lehe, ta e drenice, kur këngëtar të më të mirë. A kuj në shkuna që tha hoqja pa porë, në kanë qitë ka pak e mërshëm, po me u godit që në godit, ka shumë rrëci që një. Kjo është, që janë. Kur porë, ta të lipshë. A gjithmonë ndarës më atërëna, krejtë këna pas këngëtar të tjerë. Gjithë këngëtar tjerë. Kurës këna kënu në kabilët të orë, nisë kur nësë një dasë. Aha, këni po që e mineru ata? Të një ovë që e... Po dhe, edhe në konë ju ma të lirë një ngua, dhe. A konë në Alia, Ferizi Malone, për do dhe... Unë e mëjme thonë, kështu pak më ndryshe gjemë. Hajde bërë. Nështë ta falë kontributit tyne të vazhdushëm, të krejtë grupe tyne shahirav që i ka mleçani që e kanë bon argatin, këta në fshatra tjera dhe këty në rapsëtve tjera që për i përmenim, edhe ata e kanë po të udhës që me i shërëtu darës me tonë, me ka prezent në hendëzë tonë. Bravo, kjo është. Që e këta, në ta është ta, kësërënit e me, dhe babëgjyshu u ka kënu me, ka ndajtë në drënëtës, ka kënu babëgjyshu i tyne. Edhe babëgjyshu... Kënë kërëshnike vëllin në ndërtë parë. Edhe babëgjyshu... Cili? Ram Haradini. Ram Haradini. Në të të parë... Edhe baba i bëtësit si në... Po? Babëgjyshi që të vine, i gara Allahutës. Allahutës i ka. Po? Baba i babës të unë, se këta janë vlazën, tre vlazës. Që edhe në familje të eme, vlavija me funën për instrumente e dinë, ta? Ska pas, me Haradini. Sa ti kemi violinë është lojë tina, që i vje me drenë u se në... Po, a? Po. Nga të artin gjë, po të mirë. Duga Gjini... është e njoftën edhe për këngëtarë, po sidomos për këto... Lapusha? Jo, për këto bashkëhone që me thonën. Po, me blidhë Sveca. Ma të gjahone e Sveca. A të vlo, që shka dush, edhe në Bleqan këtë vlo, të natë...
Rat po për këngëtarë jemi vonë. Për këngëtarë. Gjelazi ku e kon këngëtar, pa ta kanë një rast se kum nije, edhe pesa ditë kum nije. Vjen bërës duhet me thunë ndër nëtës. Sa di e tarë dikur o njërë, ama bërës duhet të ti, kjo ma hi atin. Po. Tha ti, tha unë e gjallë, tha ti me thunë ndër nëtës, o bre, tha sa li, tha ti e baba i kumë atarë. A jo, jo, tha po unë e gjallë, tha që e mërë sa li bajrami, tha. Zote që a që ditë të në të vetë. Në konë bre, tha, që aton, tha, që ja ka dhonë, dikur që mujnë lujnë mja mors, ja ka dhonë zote. Pa edhe që aton që që ja ka dhonë dhe mundohet me a dhonë njështë. Tha pra një për të më hetha, ti a nej drini, tha sali, tha unë e kënej drini, tha vëllo e mërë bajrës. Unë a nej e kënej ti kërka. Ti kërka, ha? Ja, ja. Vëjke, a i gare, sali. Ashtë një realitet kjo që e për me, ne, na nuk po thojna që jena të e bo nomin me televizion. Jo, jo, mirë. Veqë, këngëtarëve ju këna bo apel mës me gramatikë hojë që shme thonë. Ma mirë punë di shka mës re. E me thonë, Allah, unë po di me knu, ose di shka, po di, len një vepër, len një emision, len një dokumentar, se po na ikë njerës, po shkojnë, po na ikë një vjetër, po na ikë një histori. Nesër mas, nesër isha Allah tri të lonëm, rapa, po këta do të me ditë historien, së kur ta është që pi gjurmojmë, edhe po në mungujnë, qka po në mungujnë, ta është këtë rast, qërë sa fenomen i veçant ke mullini këtu, po në mungujnë fotografit për shamull, nuk e din ashtë ta ka fotografi, ka, me të këtë shurë, kemi mundu, ka fotografi, po du të mërujt historija, edhe kontartë, mës të hezitojnë, por në të punojnë, edhe mës të anënqmojnë asë një medium, se medium është medium. Atë lafë nuk ka. E tash, me juve falimderit, ju kujtonu pak, pushoni pak. Falimderit dhe juve. Jo, t'i lutëm. Une tash do t'bisedoj pak me vlazit, grupin vlazit Kreziu D. Leqonit D, më falim. Hoq, falimderit që na i sigurove fotografit e mullinit. Edhe pak fullet i shka zymer për mullin. Po. Se shumë karakteristikë është. Po, i dhanë ato dhonat e sakta, po aty ka posë dhe një, pas taj ka posë edhe shqitore, një të shqitore të më të parë, aty atërës ka posë shqitore të jetër. Pas taj ka posë edhe depo për grumbullimin e drithrave. Ka qenë me një rëthuj, pëthuja me kretë objekt, ka qenë edhe shakoma karakteristikë që edhe sëtë e saj dite nuk e dim se burimin e ujë që e ka morë mullini, ta është për shamë në zonë atipën se është arë pej pjesës të lartë, në i thujë mani ka bjeshtë dhe me grohësit, edhe ka qenë me aso gypa të dhevët. Masë... Ujë që ka arë dhejtë mullini. Po, po njerë me zjamë ke. Me zjamë, po të është doshë me... Të ne kanë rotulluë. Edhe ka qenë për një pjesë, në mojë menë si tri aty. Po se ujë o blu. Kemi lujtë aty, kemi aty, tani kur ka shpërthyja ta gypat ma vënë, mësë është e prish, ka rrjedhë ujtë aty deri, vënë ka rrjedhë. Qa ta gypa interesant është, qëfar materiali kanë qenë? Dhevëta. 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 E vëni i kuna me të një mullini ma smromi? Aty ka qenë një pjesë ta plesë dhe din ma mirë, i shumë prej familjës. Ana i Mustafareve. Mustafareve, që aty jëtë cërë, Mustafareve. E kanë shumë mirë. E ka bleni e këtë tupën i Mustafareve. A po, a? A petë e kanë morë ta. E kanë blekë ta. E kanë morë se tani historia aty në ka përfundu ka përfundu mija, atëherë kur kanë fillu e këta që kanë posë pasurije, që ja u kanë konfiskue, tani familje nuk ka përfundu mija, po këtu të na ka qenë gjithë shkanë rejo. Fenomen, falimderit edhe njerë, ojtë fotografi. Edhe tani me e këna vunë është tani gatëmim që faktikisht kjo historia e re, shola na falë që është ma vleshme, ata gurë tani këna morna, gjatë kohës luftës, krej që ka posë aty, ato objekte i këna shtru, për rrugë për me ka luta një mullinë me drenicën anena. Që më smera? Për qanë të qitë sërë ikë po. Përua, e tash lidhme të që e rrugë dhe të që e pjesë a luftës. Mleqane si shumë venë atje të Kosovës edhe ju i një konë djekët e të shkrumume. Po. Dvrame. Po. Këtu për këto
Muj me folë me përgjithësi, sepse një ndër organizimet e celulat e bora, këmë qenë, dhe më thonë, nishi, pësa unë cëtë për herë të parë për përmendi. A ne, realitetë nuk? Ka gjithë shka deri në përfundim ka shku në regullë. S'kemi pas asë një rast, asë një kses, në dëgjushëm, detyrat i kanë kryu që duhet. Kemi pas njerës që kanë shku për armë, në Shqipëri, i kanë promptu për shtrim në qëllimitare. Kom pas në dëgjuhë se këtu ku një rompë, falë rompë. Ka qenë një kalim këtu, kalim. Që pjesa drenicës, zakonisht kanë dalë ka pas një kontrolë ku shenë këtu. Lëzicë, po, tani kanë kalu në zonën e thedhë Malisheves. Trompë. Tu i këna pas nga pikat, pikat vëshguse edhe pikat kërësori këna pas në distikomeve pjesën anë në kakhtjeva. Dëshmorë të trompë, su martirë të... Po, kemi, po, hajde, kemi, hajde. Po, po. Kemi beqen po, që karo me mujen. Zirë. Pas taj një Azirë Kujzeva dhe ka qenë për në shkumje për armë dhe i ka me të bufi. Tjerë kemë martirë tani, kemë martirë, kemë vromë që i kanë në zonë për shumë gjatë levizje të qytetarët. Banë në ndryshme. Po, në gullë bërë që atje, kemë, kemë. Zotë ishë për bledhë gjithë. Shalat. Edhe familjet të tyne, zotë ju dhe është forcë. E unë e deshtë anë është ta masfari, mi ju falenderu ju e masfari që përbënin një punë shumë të mirë dhe të mollë, si televizja. Se mu ma mërmenja që edhe të kjetë generatë që të mi të shkurinin të fjallë edhe hoqën, edhe hoqëja ka qenë në zënë që jemi i mirë. Po, a, bravo. Edhe këta mi gjallarë të këta rrimë shveshë aty, ju falenderoj, sepse ja, ja. Të voni punë shumë të mojë dhe mirë. Falenderit juve. Ju falenderoj edhe këta pjesë marës mi ku shabonin edhe jetë Allahun. Këta mishë juve. Ma, po, po, o fadili mo bënë një, që një ndër vjelinisat për mu ma të mirë në gjithë farë rejtë e gnej. Bravo. Migja, Sinoni, Malici, Hoxha, Jakubi, Habibi, Lav, Avdyli, Hone, Djoni, Nip i këtina, a i Nip i këtina, djemë s'na kanë këna. Djemë nuk e disë, farë nuk e në. Nip i të kë? Nip i Habibi, dhe a i Nip i përmenet, e amë në si janë përmenet. Zoni, edhe Elvisi, ashtu nga përfasur. Tri generata. Tri generata. Ju tërë lasdi. Djemë tërë kënë ka pak, po zahim të të pëjnejo, nuk. Ka pak. Si janë përder shumë. Edhe njerë amnin, se. Egzan. Egzan, egzafsh. Ty për të veti para këtyjne. Ndështëta i e ofer mikrofonit, e pja mikrofonit, që arbi ti zëmer. Egzan, ka hu frimzove, për di që ka, po me t'hin gjak folklori t'yje, si i ri. Kur ja ke fillu me babën, me migjallare, me gjyshin. Ja, më filluën, më apëqy së kanë këta me gjallarë dhe pa dy shtemë, në ku po dëshirë më bon si këta, me këmiu, që dy vitë e këndëj, e ko njësë me këndu vetë anë jemë me këta. Instrumentë të bjë bjë mirë, edhe valtarë. Edhe valtarë, të këmë po të lujtë, të këmë po bravo. A jemë në i ensemble? Po, nga salin tashme, asa të plonë, nështë me në Kiev, a? Kiev, a? Kiev, a? Kiev, a? Bravo, edhe instrumentalist, edhe kënon, edhe valzaj. Edhe valzaj. Bravo, plumët. Tash, ty atë tërheki folklori ma shumë se këto muzikat moderne. Ja, folklori pëlqen ma shumë. Kongë cilat pëlqen ma shumë. Ka Levize, ka Dashnia, ka Patriotike, ta ka Gurbeti. Patriotike, krej ka pak. Krej ka pak, bravo, qashtu do të mi kultivu krej, se krej tjën pjesë të kulturës edhe të folklorit. Apo në erë pak mikrofonin, këti voglushit. Mëllë, hajde që këtë unë, bre. Hajde që këtë unë. Hajde që këtë unë. Hajde, ndoshtë. Hajde që këtë. Ja, Elvis, në për në atë. Elvis, unë gjithë e ojë qëtë. Jëtë në prajën të emë kemë unë qëtë qashtët, bravo. Udë e nono. Sko gojle, e moj pak. Sa vjetë i kije? I kam nëndë. Sa? Nëndë. Cëllën klasje? Të katre. Cëllën e ki gjësh për qëtyne? Që shukam në? E baba e që shë ka emnin? Njaze. Njaze. Bë emnin që shë ki? Krezi. Qëto, shka e në qëto? Qëto vjeshe, shka? Peshat këmëtore në Tirqë. Peshat këmëtore, qëta e në Tirqë. Shka ju thujnë qëtyna, mune dhe në qëtyna? Gajtona. Gajtona, brave. Qëti që shë thujnë? Ples. Qëti që shë thujnë? Jelek. Ha, jelek, bravo. Qëto instrumentet... Ta në vëbja. Hajde nëmra me cilla është qajo? Sharkija. Sa sharkija në qëtë? Dy. Dy. Sa vjelina janë? Një. Sa qëtëlija janë?
dy. Tjetër çfarë instrumenti ka? Prim. Primi. Bra, krejt vi bjën tja, pikurit mëre. Bjën ka pak. Për një vit. Edhe kënan. Po, edhe kënan. E me mësua mësan. Po, ma. Cëllën kongë e ke kënu, edhe ty dhe ty, cëllën kongë e keni kënu të parën kongë që e ke kënu? E, të parën e kom kënu një për fillim si i vogël. Si i vogël? Hajtë veç pak ti që shë e ke kënu sefte, hajtë veç pak kënu e? A me thonë kështë ja, me kongë? Qështë, thuje, hajde. Është konë si i vogël, 10 vjeqarë, në vjeqë komptare, në plisë të bërë. Bashkë me gjyshin bolë për bolë, për këndoj për rrë të bërë. Bravo, hajde një bërë për këndë. Bravo, bravo. Dë më nakë nuk i të konë kësonë dhe po? Po. Kismet. E, tash, të shko ullu kom kreqë, edhe tash. A pju, a po të morin me veti këta ju, kur po shkojnë e dorëzëm a ju? Kanë ndonje. A po t'japin pare? E përse ma shumë përnda për përre... A për ta opi njësën ty e? A për ta opi... A për doni për gjyst? Ja, të ma... Ja, ja... Porët një anon djallit... Ja, të shkaj me dhe se e vit... Shkaj e qesën se e vit... Po dhe amon të një... Ata i qesin këti, po të një ju... Ja, ja, përse ma ju... Zotit të rujt ty e, falimderit shumë, për rëq... Falimderit shumë, Allah i rujt, falimderit, bravo... Allah i rujt... Bravo shumë... Zemer, Habib, Abdel, për jetimet e juja karakteristik me vlazen. A ju ka ndodhë më si kravë në herë si vlazen? O, shpesh. A po, a? Për shka mas shumë ti? Vlazen që shtë jasë së pangërë, kë jasë së patet, kë kështë e jërë, kë shtë të tana. Për punë? Për punë, për... Po dhe për me punu më mirë, a? Nëse ka herë e theke Ferizi, Ferizi Alisë. Unë gjafi të ilin, ma se jak parambeja ka shumë. Ishtë në kanë për ishtë në jasë, se përdu të më përmenë salije në Ferizin gjitha dhe se këmë më më dhërru së ty në akon. Ishtë në kanë për ishtë në veti, po njerëzit të nëjë kanë thirë. Hadi që me gënota është bërë për bërë, kënë për ishtë. A këllëm shpinë për shmine. Krasë. Shpinë për shmine s'ke në gënojës. Si krapo, si krapo, ja, ja. Me dollë ma mirë, gjithka. Se dhe është ma aktivi këtu të tekstet, Zymeri po mduke të? Zymeri, po e ka bon këtë të tekstet, ka këtë shumë, dhe këja dyllja ka një stash me maratër. Pak, po Zymeri ma shumë ka bon tekstet. Ka pak, pa duhet me... Dyllja ka bon një dy tekstet mera, ja ka bon salijit e rizit, ja ka bon edhe osmonit që e kemi të shatit, na i këna respektu, i këna konsideru. Këtë beqës e ka bon film mas luftën mas parë. Këmë bon tekste unë edhe para luftës, edhe gjatë luftës, edhe tani mas luftës. Ekskluzivisht tekste patriotike, apo? Tekste, po, ka mos për mbojtje, ka pak i këna më shef atëherë para luftës, po, mjë simbolike. Ja, këmë fjallin të kongë gurbetit, apo kongë të shikije. Jo, ma te për patriotike, ma te për rrëth qeshtis, rrëth kombit, rrëth organizimit, rrëth punve që i kanë bon jazmina dhe të kësia. Ashtë e vërtit. Ju veproni mënyrën e ju si tresh vlaznit kreziju mleqani dë. A ju thrasin në shëshni kultura artistika, po ju thrasin vet juve në për festivalin, manifestimet ndryshme? Po, po, gjithë konë kumon, festivalit për shumë Klina, Skënaraj, Moresheva, dhe shumë vene tjera, morën pjesë. Zdo festivalit të tukë? Kemi morë shmime. Tëna shmimet e festivali, i kje nëmë shumicën shka muatë në si zyrtare... Garus janë. Si janë, po, Lina, Deqani, Skënderaj, Drenasi, tash Malisheva, të më bëbush, po. Bile, datë këna dole dhe me që tekshën e salijit e të ferizit, dhe mirë prit mirë për i publikut. Publiki, faktikisht, festivalin në dojnë, në... Dë karakteristika është të ju. Një më e veçantë është të këmbrejt tyje, Zymer, Sharkijen e akurdon me një stil tjetër. Po, po. Së të zoni, ma vënë se përpora se vënë. Unë tash, në tash. Mas ljuhë. Nuk o pak, mas ljuhë të 20 vjetë. Mas ljuhë, po. 20 vjetë nuk jenë pak. Kjo ka lindë mas ljuhë të, po që sa bo. Shëqër, e ajë më përbëma të isha, Allah. Edhe, o konë... Shka të shtyni të me ndjera stil? Po. Festivalet që fillu në Klin, që janë është dëndër fër festivalet ma madhështore, se të përset që mojët, stoj përket publikut. Publikut. Mushën atër sheshe kërëj. Edhe, shkuan festival në 2003, me sa e di. Po.
murëm pjesë, për tani në 2004 në përgadita një vetë. Fëllë një vetë në përgadit për qatë ekstë dhe faktikisht të komorës mimin e parë, mora emblemën e komandant mujës edhe ja bona një tekst që më kanë pranu shumë kush. Mirë po tani ishë problem që thashe edhe ja gjeta qatë akorë që i pëlqej kongës. E janë dy telat, ku është edhe natë janë me një gjyrë, me një tërë, e me jasë me tani në gritët në përëtër, jetë ashtë tashë këmë akordë u shtu. A kështu? Se pjo përëtë që ma shumë të më. E të mesit e kam, po në mungoj, nuk e kam zho, nuk e kam kitë të mesin e notës dytë, po e kam notës pestë. E të më kanë zonë gjemë. Je vishë të abiti si njerë me për qëtë punën, po ti u frimzove që aty të rok i veshi, po thash me se kënë dëgju për diku tjetër. Jo, valla une me thonë drejten e është aja kurdi që i fteli që e kanë përdojrë Fatime së kurdi. Pu, pu. Shtu që bona prova dhe i erë që aty që e në gjyre mirë, a kurdi është i njajt, në përte në rën njajt me që që në rën instrumente tjera. Pu, po dalën... Po zhokëzën e ka të fuartë, ma të fuartë dhe është me dy telat bashkë. Qashtë, dalën përdet. Dhe me thonë i fundit dhe i pështë me dhe i lartë i mesit, është i ngritën dhe me thonë dhe notën e përdet. Ti ndlejke mirë. Êshtë një afsia të... Ti ndlejke mirë, po... Se ndryshojnë përdet, zonën tonin e ndryshojnë... Ndryshojnë, po... Nuk e prishë... Ja e me prishë, po, më për ty e ndryshojnë... Për ty e ndryshojnë... Mu ka pas përshtohë shumë, ku më bota një tekste në qatë... Atë ka kopju në e kusha ju? Jo, bile më thonë drejtë në është të svezjosim... Ishë edhe na e më sali, na e më i kem dojë. A në dajë të kërë të kërë të tërguë. A e na e më ishë ndarësë me këto, edhe të thetë, a më bërë që me qatë shakisë për në një kanë. I thetë nuk dimira. Shërë qërë. Që është dimira të në shakisë. Se na e kem dojë. Valdo, e thetë nuk dimira. Bima, kërë amore, dhe. Bërë, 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 bërë. Me nga ku u thamara. Këti i kishë pas dregu të ne. Qështu thamara më rafë, ta sitë e tipëm të të mundë të në. Për une e këmbinje, e këmbinje, kur këna bu për vitrije të remisionin kërra. Shumë e, hajde dalë mi të albumet. A keni album të shka, a keni bu albume, a jo? Kemi pas bon me njerë mas luftës, diku një album të kë, të kë në Prishtinë, ka qenë edhe në studio të borimet. Këtu të një gjithë albumë të këmë fjallën për Kongë. Ka qenë të ikun me tete ose më dhe të DVD-a, kështu në... Mira, po ka qenë një qizim direkt burime. Ato në këmë ponë direkt për 2 ore 40 minuta këmë kryu krejt pa thuj asë di që më këthuj në teksta e. Tet teksti ka posë mësaj dionë. E këmë ponë për 2 ore 40 minuta në studio të burime që ashtë edhajë të këtë kanë dohë kështu. Veçanë e nejdarësëm. Nuk jemi shumë interesant kjo punë me ndejo, nuk jemi shumë të dhona din me shkuë, me bon reklama shumë, po ku kemi qenë të fitu me kështu, argotin kemi posë. Ale, është në rëndësime nëjtë në skemë, në trend. Që të në senët që dheja ka tash, ka që dheja ka, po edhe në festivale jemi këmë regullë, që në falenderojmë, që në shkujmë, në thonë drejtë në shkujmë e ndërru qatë festivale, qatë umerita, qatë në njerëzë si dëshmurë, si si vlerë për izatë, për dreve shacin, për shamull, akoma kënësi se me kënëm. Në kulturë, interes nuk dhëtë me pasë, në atë kuptimin. Veçantë që për me ne... Ne i kujtim darës, ma e kënë shku shumë. Ne i kujtim darës, ma e kënë shku shumë. Në thash për bjën në atë dashme si më shku, kur si më këthy, për shama që ka thonë dikush dishka për neve, ja, sa kemi mujtë, i kemi dhonë. A shërën e dashme më modhe që ju ka ra, kun për shama? Ja, kun që për shama që vdak ishën të hirën, në dashme aty e shëndime në malë, e në premëtë e njënë e këtë bëna që po të bërë akut, edhe në nishëm dhurë në këtërna e 5-6 ishën, dhe dhe në murë. E dhe kërë më vikë të në në kamë në një. Ata kështë në bastonë, dhe me përzonë. Pse? Që vënë shumë, të jetë vërë dhimë. Po ku në një aty së në kanë një otë kërku, shkrejtë si robot, atë bëjë. Mirë, po që dhe një kranezit. Që dhe një mikë i jemë edhe i malicit. Atë për dhe lojë të kushën, që dhe më leqanë i zalë, pa orë nuk e lanë, kënë i panicit. Në një spasë të bërë. Këtë të vëmë hajnë, për edhe ka në qaj, për të në nësërësumë, për 2-3 orë.
dhe se than, hej, bënë për burë më, ja, ka ndarë se... Dhe të gjitha hapë. Dhe me mush në urmën. Po, kur ju të regumë të një që shakonën rasti, ata ta një prekën shumë. Se a i fajturi ish aty i familjes tynë, që kështë posë me urmën a morë dhe më në prekën. A, kur ju këna të thonë të ku ashtë, një farë, s'pja për me anë jam, në shkonë i burë i malë. A hi në derë, ta një e plakë i vërtiti shumë, ati i tha, a konë që shtu shpathojnë ta dhe pohëlla, pëse mërë bjeta. A ju ka ndohë me herë me ju këpu tela të kretë, nësë me posë tela heqë me vijë. Jo, a jo, ka një po, ka një du. Ka një, jo, në po, unë... Ko, jeta ka humore, në punën edhe në luftë, aty jeta i ka dhe ato humore të veta, jo humore që jenë pregadit, po ka ndodhit jenë ato. E, dhe me tregu një rasë për avdyllën, ta një avdyllën të tregën një shka, është dhonë rëjësit i jetë dëllaj. Edhe shkum nga për herët parë dhe ka me është i nukë, me kënumë fështit. Edhe ka shkum aty i trupum në të rrugë aty, dhe orë aty, kur një natë aty për para, shkum për përmër. Shkum aty për në rrimë në të kënokën aty të e, janë isëm që shtu që a kanë bodha në urtë. Farë probleme, kanë mo. Edhe kjo avdili, kër e krytën dasën, ka pa trupojmë në pratuat, ka ishë morë, ishë dalë hona natën, i kërë shroni arës për mjetis. Edhe u duke sikur me qenë leavër, që e ka dhonë në dikur një traktër, banderit e, pëse shka thash? Hija shtyllës. Hija shtyllës e, shtyllës banderit. Kë nuk e di gjohës, që shra komendeve, që kërë fakë sharkive, vrimë, papap, që atë i shkaj. Kësej. Për thëmë shakimë, shanë të një kusha që bon, jo për tha ka e në orë nuk e në konë që të vija këtë traktorit. Edhe në ta një ka zumë fështi, sa një allë adha në urti, kemë shumë zetë, se pa bon ka i ka vim, nuk e në leonë. Për më si jetë. Për mikin e ka zemë. Për mikin. Allah ele, atë kanë bonajt provë, provë më si jetë dhonër para mikit, kërë je konë, kërë je shku si shporja. Jo, të janë më thonën, jo. A ju, a? Jo, se këshën pas atë farë në detit, këne eshet, jo, këmë kalu mija. Pas kanë kursyje. A detet i kanë mos krejtë kësia. Po. A po, a? Jo, së në, jo, së, jo, së më konë, do me gazu, do me gazu në rashtë. Në konë kanë zëjë, së më gazu. Hajde, kanë zëjë. Në pëseve shumë dorsëm, dorsëm më mojë. Në rëshën mikrofon ka të qarë. Shumë dorsëm më mojë dhe dhjem, shkësë shumë. Ta, po, jenë vejës dhe në thjesë, akështu, grave, dhe një unë e kështinë në shtupë të malë, në kratë, setërës, e ka janë dhe në urtë, për rejë. Aj. Vishë me në rjënë, shtu të qanë, pëshaj. Një mësë me e, ishë konë dhe onë ripeje, saj. Bile, ishë konë argentarë, për një vritë, shka katëre, pasha zëvotë, të më duke, të ka janë dhe në urtë, në të rejë. Dhe t'i shka e këtu, ta dhe ndërë më mërë. A ne, vasha zë otër më mërë, ta se të duhet. Ama, si dëraj, a? O, ati në dhe t'i kësë mërë. A ne shë më mërë, ta t'i qupë, ra i këpi të ujtë, më së t'kore, anë, dhjën jashtë rrë, ta shë e zahë, ta shë të najde. E, zë otër, pështu, ta se kësë më të më sërë. A ishë vesh t'i shatë grava, e? Jo, jo, jo. Ata, u dhët ata me umërë. Ishë në vesh ata me umërë me problema. Që zërë mërë njërë omoshë dhe. Pashë zërë otë. Falemderit shumë për bisedë, për muhabetë, për këtë kujtime me vlera, për mu jenë me vlera. Ate, falemderit. Edhe muhabetit ju. Falemderit muhabet. Shajë. E, hojnë i gjithë, tash, shikus dhe në rumë, javlëm radhen, vlazneve kryeziu Mleqani 2. Besoj që keni mu datë knaqën me repertuarin dhe kongë të tyne. Edhe me tekstet veta, po edhe me tekstet tjera. Po sidomos me këta dhe qunat, altan, zotë i rujtë, falemderit shumë. Bravo, bravo, bravo. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani.
në dojnë me u bashkue. Oh,
Shumë kërrije.
qite, anë harruar e pjoqin syte, anë harruar këtë e servise, u ashtroni jahmer delise, kanë harruar pojna i mërë dreshje, u ati për a i mërë se në vahe.
cerken prima prap me këtona, dhe mja shari jam berzi vlar, ljuftoj prima tonë e serëpi. Come on.
Oh, man, no!
more kopshtar, mos lejo lule Thank you.
Babgjyshi. Babgjyshi. E te? Babgjyshi. Ti me dit me knu që shtua? Hajde veç edhe dy fjallë, para se me falenderue sponsorin ton, Bara Maslona i nga Pozhari i Deçanit, me kompaninë e ti Balkan Food, i cili na mundëson të realizojmë emisionet tona gjithë ka kohë trevas shqiptare, traditën dhe kulturën ton. Falimderit Bajram. Zotë i rujt, falimderit shumë. Hajde pak se të kumni e të knu. Mora vjallë, hajde. Mora vjallë, mora vari guni, mora qari guni me i tujko. Me i tujko, me gjendari, ti gendoj. Ti gendoj, adem ja shari, ti gendoj. Dhe ti dhe. Sante me gjeneratat njipat e tyne dhe vlazin lakun e tyne dhe gjithë musafer të që ishin, i falenderojm shumë për prezencën e tyne. Faleminderit për mikpritje, për muhabetin, edhe shijoni gjeneratat të knue edhe trit më së harrojnë kongë dhe folklorin traditën tonë shqiptare. Miru pafshim. Miru pafshim. Bravo. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dy
erdhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngroh shtëpin dhe nuk let të ftohtin të depërtoj në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promoplast.